Protestat në Kazakistan nisën dhe u shuan më herët këtë vit. Një rritje e papritur e çmimit të gazit të lëngshëm çoi në tubime publike në Kazakistanin perëndimor, zonën ku është i vendosur sektori i burimeve natyrore të vendit. Por 5 ditë më vonë sistemi që u ndërthua që në vitet 1990 nga familja e parë e Kazakistanit, Nazarbajevët dhe bashkëpunëtorët e tyre, u trondit. Qeveria dhe dorëheqjen, ish lideri Nursultan Nazarbajev, u zhvesh nga roli i tij si presidenti i Këshillit të Sigurisë së vendit. Dhe protestuesit tentuan të sulmonin edhe ndërtesat qeveritare në mesin e gjendjes të jashtëzakonshme në vend. Pas një kërkese nga presidenti Kazim Jomart Tokayev, trupat ruse hynë në vend. 10 protestues u vranë nga forcat e rendit në qytetin Almati, i dyti më i madhi në Kazakistan. Por ndërkohë 6500 kilometra më larg në Londër, asetet e klasës sunduese të Kazakistanit ishin të sigurta. Elita e shtetit e Azisë Qendrore zotëron të paktën 630 milion euro prona në Londër dhe në juglindje të Britanisë, sipas të dhënave të një raporti të kohëve të fundit të Chatham House. Rreth 430 milion euro nga këto prona luksoze i përkasin vetëm familjes së gjerë të Nazarbajevit. E ky zbulim çoi në reagime të shumta edhe në Britaninë e Madhe. Sipas një deputeteje laboriste, Margaret Hodge, shtrirja e pronave të familjeve sunduese kazake në Londër tregon se si Britania e Madhe është e implikuar në veprimet e këtij regjimi autoritar. Portofoli i pronave të familjes së zgjeruar Nazarbajev përfshin edhe vajzën e ish-presidentit, Dariga Nazarbajeva, djalin e saj Nurali Aliyev, dhëndrin miliarder të Nazarbajevit Timur Kulibajev dhe Kajrat Boronbajev, një biznesmen kazak, vajza e të cilit ishte martuar me nipin e Nazarbajevit. E të gjithë pronat në zotrimin e tyre variojnë nga 240 milion euro për një pronë në Baker Street e deri tek një rezidencë luksoze në Bishop's Avenue në Londër, njohur dhe si rrethi miliarderve. Në 2007 Kulibajev u bleu një pronë të madhe, Sunning Hill Park, nga princi Andrew për 3 milion pound mbi çmimin që ky i fundit kërkonte. Pronat e familjes Nazarbajev më herët kanë tërhequr vëmendjen e agjensive britanike të rendit. Në 2020 Agjencia Kombëtare e Krimeve nisi një hetim ndaj tre pronave duke pretenduar se ato ishin bler me fonde të përvetësuara nga Rakhat Aliyev, babai i Nurali Aliyev, nipit të ish-presidentit. Por ai hetim më pas u braktis pas një vendimi të një gjykatësi të gjykatës së lartë që tha se pretendimi nuk ishte i besueshëm. Duke folur në atë kohë, Aliyev than se hetuesit kishin ndërmarrë një veprim ligjor të pabazë dhe të qëllimshëm, duke lëshuar madje edhe akuza shokuese kundër vetë atij, familjes dhe vendit të tij. Por edhe aleat të tjerë të regjimit të Nazarbajevit kanë bler prona në Britaninë e Madhe. E bija e manjatit të Bakrit, Vladimir Kim, zotron një apartament me vlerë 27.5 milion pound në One Hyde Park, zonën luksoze të Londrës. Bankierja Aygul Nurieva, që Rakhat Aliyev kishte emëruar dikur menaxhere të financave të familjes së parë të Kazakistanit, zotron një pronë me vlerë 5.6 milion pound në Regent's Park. Kjo shifër prej 530 milion poundësh ose mbi 630 milion eurosh është vetëm maja e icebergut, thot Thomas Main nga Chatham House, që ka hetuar korrupsionin në Azinë Qendrore. Ne kemi mësuar vetëm disa prej pronave të mëdha në Britaninë e Madhe, kjo fal atij hetimi që u nis dhe u rëzua më pas nga autoritetet, por me gjas ka shumë më tepër se kaq, shton ai. Por nuk janë vetëm njerëzit e afërt me regjimin që e strehojnë pasurinë e tyre në Londër. Kapaciteti i këtij qyteti për të magazinuar dhe mbledhur pasurinë ka tërhequr dhe kundërshtarët e regjimit, përfshir bankierin Mukhtar Ablyazov, rënja dramatike e të cilit bëri që të ndizej një ndjekje e hedhshme në të gjithë Evropën nga ana e qeverisë kazake dekadën e shkuar. Ablyazov, që publikisht ka mbështetur protestat e fundit në vend, zotëron 5 prona në krye qytetin britanik, dy prej të cilave kushtojnë 18 milion pound secila.
ai aktualisht është me rezidencë në Francë, pasi e humbi statusin e tij të azilantit në Britaninë e Madhe, për shkak të mos deklarimit të asetëve. Shteti është përdorur nga elita sunduese rreth familjes Nazarbayev dhe bashkëpunëtorëve të tyre për të mbledhur sasi të jashtëzakonshme pasurie për këto pak familje. Dhe ata e kanë bërë këtë përmes kontrollit të industrisë së naftës dhe gazit, thot John Heathersow, profesor në Universitetin Exeter dhe bashkëautor i raportit të Chatham House. Ai flet për stilet luksoze të jetesës dhe pasurinë e familjes së parë të Kazakistanit dhe njerëzve të afërt me ta. E thot se e gjithë kjo mund të qëndrojë në thelb të protestave më të fundit. Me kalimin e viteve, njerëzit në Kazakistan kanë parë këtë stil jetese dhe pasurinë e elitës me zemrim gjithnjë më të madh, thot ai, duke nënvizuar se disa nga kërkesat e protestuesve kishin të bënin me subvencionet e kompanive shtetërore, si edhe daljen e parakoshme në pension apo rritjen e pagesës sociale për fëmijët dhe pensioneve. Edhe pse presidenti Nursultan Nazarbayev dha dorëheqjen pas 29 vitesh në detyrë në 2019, sistemi i tij ndarjes së të mirave ekonomike të vendit për elitën dhe jo për popullin mbeti në fuqi. Sipas një raporti të 2019-s, 162 persona në vend zotrojnë 50% të pasurisë së Kazakistanit. Në fakt, pagesat e fsheta dhe mjetet offshore kanë qenë prej kohësh të pranishme në jetën e elitës në vend, ku gigantët amerikan dhe britanik kanë konkuruar për akses në fushat e naftës dhe gazit në vitet 90. Ajo që ka rezultuar nga këto protesta ka qenë një kritik reale e natyrës së ekonomisë politike të vendit, thot Heathersow. Një gazetar kazak, Dimitri Mazurenko, nënvizon ndërkohë pa barazinë në vend që është përkeqësuar shumë gjatë pandemisë globale, kur lista zyrtare e miliarderëve të vendit u rrit nga 4 në 7, ndërkohë që shumë të tjerë janë drejtuar kredive dhe huave vetëm për të siguruar jetesën, në mesin e çmimeve të rritura dhe inflacionit të shtuar. E në këto kushte është mos e qartë se Britania e Madhe duhet të fillojë të marrë përsipër përgjegjësinë, sepse lehtëson transferimin e pasurisë ekstreme të grupeve elitare në shtetet autoritare, me gjurmë që çojnë në kompanitë e ishujve britanik të virgjër, fonde sekrete dhe prona shumë miliona dollarësh në Londër. E ky është një reputacion aspak i pëlqyer për Britaninë globale. Pas protestave, presidenti aktual i Kazakistanit mori në shënjestër elitat e biznesit në vend, që kanë pra të vendosur se si marra mend se pasuria jashtë Kazakistanit. Shikojeni ata, vazhdojnë lojrat e tyre, i mbajnë parat jashtë vendit, blejnë jahte dhe kanë shumë prona në shumë vende. Është më e sigurt i mbajnë parat këtu në vend dhe ne garantojmë se gjithçka është e sigurt. Nëse ju nuk e bëni këtë, ju paralajmëroj para të gjithë vendit se do të përdor mënyra të ndryshme për të kthyer ato para në Kazakistan. Por ju nuk do të jeni më këtu. Në fakt ai që i thot këto fjalë është presidenti i parë i Kazakistanit Nursultan Nazarbayev dhe i ka bërë këtë që në 2017-ën. Presidenti aktual, Kazim Jomart Tokayev, mori më pas të njëjtin ton. Në një fjalim më 11 janar të këtij viti, Tokayev mori në shënjestër elitat e Kazakistanit, veçanërisht ato të lidhura me Nazarbayevin. Fal presidentit të parë, një grup kompanish me shumë fitime janë shfaqur në vend dhe ka një grup njerëzish që janë të pasur edhe sipas standardeve ndërkombëtare, tha ai, duke vazhduar më tej se kishte ardhur koha që ata të paguanin detyrimet e tyre ndaj njerëzve në Kazakistan dhe të ndihmonin në baza sistematike dhe të rregullta. Tokayev në fakt mbikëqyri anashkalimin e pjesëshëm të Nazarbayevit dhe njerëzve të tij pas protestave dhe dhunës së janarit, për të cilën ai vetë fajsoi terroristë të trajnuar jashtë. Shumë analistë ndërkohë e lidhin dhunën shokuese me elitën e pasur. Përpjekjet e Tokayev për të adresuar aspektet sociale dhe ekonomike të tensioneve dhe fajsimin e elitave të Nazarbayevit janë në të njëjtën linjë. Dorëheqjet e tre dhëndrave të Nazarbayevit nga postet si presidenti i Kaztrans Oil, si presidenti Kazak Gaz dhe presidenti dhomës së biznesit Atameken nuk janë as pak koincidenca. Dhe arrestimi i Karin Maksimov, që deri ditën e protestave ishte shefi i Komitetit për Sigurinë Kombëtare në vend, nën akuzat për tradhti të lartë, nuk ishte i rastësishëm po ashtu. Për të adresuar pak kënaqësitë sociale dhe ekonomike që çuan në daljen e protestuesve nëpër rrugë, Tokayev ndër të tjera prezantoi edhe një fond të quajtur për popullin e Kazakistanit, që do të zgjidhte probleme reale në shëndetësi, edukim dhe mbështetje sociale. Sidoqoftë, ekspertët thonë se ka më shumë pyetje sesa përgjigje për fondin dhe për mënyrën se si ai do të operojë, ndërsa parat vijnë nga bizneset e mëdha. Fondi mund të ketë një qëllim të dyfisht: kënaqjen e popullatës duke zbrazur arkat e elitës problematike. Ato para do të ndihmonin ekonominë e vendit. Shteti ju ka krijuar kushtet për të bërë para dhe ju po i fshihni ato para të Kazakistanit në vende të tjera,
kupa nuk mban më kapak. Këtë deklaroi Nazarbajevi në 2017-ën për fondet e vendosura jashtë nga bizneset e vendit. Ai madje shkoi aq larg sa përmendi edhe disa kompani, disa prej të cilave pjesërisht edhe nën pronësinë e shtetit. Tani Tokajevi bën apel biznesmenëve të investojnë në vend dhe të kontribuojnë me fonde të reja sigurisht. Nëse ju e lidhni të ardhmen tuaj me atë të Kazakistanit, atëherë duhet të investoni fondet tuaja në vend. Kjo është përgjegjësia juaj sociale dhe politike, thot Tokajev. Nëse do të bënim një krahasim mes Nazarbajevit dhe Tokajevit, pasuria e tyre nuk afrohet, por sidoqoftë, edhe Tokajev nuk mund të thuhet se qëndron shumë poshtë. Kur shpërthyen trazirat në janar në Kazakistan, shumë analistë thanë se ato erdhën si pasojë e konflikteve mes mbështetësve të presidentit Tokajev dhe paraardhësit të tij, 81-vjeçarit Nazarbajev. Por një hulumtim i kryer nga Current Time dhe Evropa e Lirë mbi asetet ruse të familjes së Tokajevit nxori në pas se dikur janë ndërthurur interesat e biznesit të dy presidentëve, atij aktual dhe atij të shkuar. Sipas faqes së internetit të presidencës së Kazakistanit, Tokajev është i divorcuar dhe ka një djalë të quajtur Timur. Kur Tokajev u bë ushtrues i detyrës së presidentit në 2019-ën, mediat kazake vu në dukje se ai mbante një unazë martese, por unaza u zhduk nga gishti i tij brenda pak ditësh. Prafërsisht në të njëjtën kohë, mediat lokale thanë se bashkëshortja e presidentit në detyrë ishte qytetarja ruse Nadezhda Tokajeva. Sipas të dhënave publike, Tokajeva në 2005-ën ishte regjistruar në Moskë si një supermarrëse private, aktiviteti kryesor i të cilës ishte dhënia me qira e pasurive të paluajtshme. Ky regjistrim ishte i vlefshëm deri në 2009-ën, por me një kërkim në faqen e webit të Ministrisë së Jashtme ruse, numri i pasaportës që lidhet me Tokajevën është ende aktiv. Në 2020-ën u raportua se në vitin 2011, Tokajeva ishte në listën e presidentëve të nderit të Shoqatës së Grave të Kombeve të Bashkuara. Në atë kohë Tokajev kishte qenë zëvendës sekretari përgjithshëm i OKB-s dhe krehu i përfaqësimit të kësaj organizate në Gjenevë. Mediat kazake kanë spekuluar se Tokajev u divorcua me nxitim pasi u bë ushtrues i detyrës së presidentit për shkak se bashkëshortja e tij kishte shtetësi ruse. Djali i Tokajevit, Timur, lindi në vitin 1985 dhe ai nuk ka patur asnjëherë nën shtetësi ruse. Në dhjetor 2021, Fondacioni kundër korrupsionit i liderit opozitar rus Aleksej Navalni publikoi një raport që tregonte se autoritetet ruse kishin hequr emrat e shumë rusëve të fuqishëm nga databazat për pronat, duke i zëvendësuar këta emra me fjalët Federata Ruse. Ai raport theksonte se të dhënat e paredaktuara tregonin se edhe Nadezhda dhe Timuri ishin të regjistruar si pronar të apartamenteve të shumta në Moskë. Në databazën e redaktuar, pronësia e këtyre apartamenteve është regjistruar nën frazën Federata Ruse. Hulumtimi i bërë nga Radio Evropa e Lirë dhe Current Time ka zbuluar se emërtimi Federata Ruse fsheh pronësinë e disa pronave jashtë Moskës, që më herët ishin të listuara në pronësi të Nadezhda Tokajevas. Një prej këtyre pronave është një shtëpi në vend banimin prestigjioz në Abramsevo, që u ble në 2008 nga familja e gazetarit nga Moska Yevgeny Levut dhe nga producentja e filmave Yevgenia Gendilisa. Levut tha se gjatë asaj blerjeje, Tokajeva ishte ankuar se e kishte të vështirë që ta ngrohte shtëpinë dhe se kishte plane të transferohej në Krime. Hulumtimi po ashtu zbuloi dhe informacione lidhur me djalin e Tokajevit, Timurin. Sipas një raporti vjetor të 2016-s të kompanisë për zhvillimin e pasurive të paluajtshme Mayak, Timur Tokajev ishte antar i bordit të drejtorëve të kësaj kompanie. Kjo kompani më së shumti njihet për ndërtimin e kompleksit luksoz rezidencial Mayak, që gjendet në Kimki, në periferi të Moskës. Projekti për ndërtimin e këtij kompleksi zemroi banorët lokal, të cilët u njoftuan për këtë projekt në 2014-ën, pasi ai u ndërtua pranë një stadiumi futbolli që është i hapur për publikun. Në raportin vjetor të Mayak përfshihen edhe informacione që nuk janë raportuar më parë lidhur me Timur Tokajev. Thuhet se ai ka studiuar në College du Léman, në Universitetin Webster në Zvicër, si edhe ka një diplomë për shkenca politike nga Akademia Diplomatike e Ministrisë së Jashtme Ruse. Dhe disertacioni i tij në 2009-ën për Akademinë Diplomatike titullohet Strategjia e Republikës së Kazakistanit në marrëdhëniet me Perëndimin, interesat kombëtare, prioritetet, drejtimet. Në këtë dokument prej 125 faqesh, ish presidenti Nazarbajev përmendet 112 herë.
Në 2018, Scanner Project publikoi një raport që thoshte se Timur Tokayev ishte pronari një apartamente në kompleksin Chemin Gilbert Troilet në Gjenevë. Në po të njëjtin kompleks pronari një apartamenti ishte Simon Vinokurov, dhëndri i ministrit të jashtëm rus Sergei Lavrov. Faqja e webit kazake KZ Expert tha në 2019 se vlera e rezidencës së Tokayevit në Gjenevë ishte 2 milion dollar. Duke theksuar se vajza e Nazarbajevit, Dinara, kishte një vilë të madhe në periferi të qytetit zviceran, KZ Expert shkruante: "Ky qytet është bërë një shtëpi si për familjen e presidentit të parë, Nursh Sultan Nazarbajev, ashtu edhe për familjen e presidentit të dytë, Kazim Jomart Tokayev." Që prej raportit të 2016-ës, të Majak, nuk ka patur asnjë lajm publik për interesat ruse të Timur Tokayevit. Në 2019-ën u raportua se ai kishte ndryshuar emrin në Kemel, ndoshta në nder të gjyshit të tij. Në databazat e bizneseve ruse pas 2016-ës nuk gjendet as emri Timur Kemel dhe as Timur Tokayev. Sidoqoftë, me një avion privat me vlerë 100 milion dollar, me banka dhe kanale televizive me miliarda në cash, disa nga hotelet më luksoze të Kazakistanit, shumë qendra tregtare dhe një klub golfi, pa llogaritur dhe zotrimet të tjera më pak të dukshme si magazina, fabrika makaronash e të tjerë, ish presidenti Nazarbajev është vështirë të arrihet. Me një pasuri prej të paktën 8 miliard dollarësh, ai kontrollon gjithçka përmes 4 fondacioneve private pamirësie, të gjitha të krijuara prej tij gjatë sundimit të gjatë në vend, me qëllimin fasad që të ndihmoj popullin e Kazakistanit. Vetë Nazarbajevi nuk është dëgjuar të flasë që kur zemrimi filloi dhe ndikimi i tij politik mund të jetë drejt fundit. Por ajo që po shihet tani është se edhe miliardat e tij mund të jenë në rrezik. Thank you.